Tani biseda tonë ato përdiqme, urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Mirëmëngjes, zoti Bashkim, unë jam nga Pogradeci Merdita dhe kam një problem kaq madhështor për veten time, sa nuk ka ku të shkoj me. Madhor, nga ana, dhe shëtoshti po? Mua, padrecia me madhe që mund ndodhi e që ka bërë Ju ka ndodhur juve? Lulita Kolonja, Na thoni problemin. Para se të kalojmë te emrat, na thoni problemin që keni. Po, jam pensionist dhe kam një dyqan këtë vogël. Po. Të mos e zgjat shumë. Po. Kërkova pjestimin nga fëmijët mbasi mua po më shkatron, do thoni si, po më shkatroni me bije. Duke paguar gjyqtaren, patjetër e paguar, se shiko. Ajo po një minutë, na thoni çik më qartë, çfarë ju ka ndodhur? 1/4 djali dhe gjysmën unë. Djalin Amerikë, çufa në Gjermani, ajo vete ja jep duke më nxjerr forcërisht nga gjyqi, se kështë di qarë do bëjë unë, që të më japi para në mua të më kthej çufa që nga Gjermania, dhe unë pensionist që dua të jetoj. Nuk e morën vesh, një minutë tani, një minutë. I bëj letër ministri, o zotri, zotri, një minutë. O zotri, zotri, më dëgjon apo jo, zotri. Të gjitha letrat dhe kthehet është bërë, Foto në fitimin tënë, që ti ke kërkuar pjestim, po kërkova pjestim pasurije unë që tja japet të mos më trazoj kur e lëshoj me kira, a më kuptonë bashkim, po kjo nuk ju kuptova fare, zotri, nuk ju kuptova fare. O, zotri, zotri. E shtë tekster këtu Arman Zerka, që po e mori gjenë në dora, ju pa tjetër e realizon atë që ka. O, zotri, ku i qëndron pa drejtësia, duhet të di. Të vritë me fëmijë, sepse gjukata redos shu. Po, dhe me bukura, më zbesoj se ka vërën ministrit në dorë, thot, gjyqin e kemi fituar juve, se ka fituar unë, kur mua më ka dhe në tëra ngarkim të gjitha shpenzimet gjyqësore, unë që kam gjysmën e 25 vjetë punë, jam në pension, zoti Bashkim. O, zotri, zotri, më të gjoni apo jo? Që kam punuar, zotri, në pension, 120.000 lekë, ja e për qupës time në Gjermani që paguan pare. Ne morëm vesh zëmrimin tuaj, morëm vesh revoltën tuaj, por nuk morëm vesh se ku është padrejtësia. Ju lutëm, kur marim në telefon, letë jemi pak më të qartë në problemet që sjellim. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni, ju lutëm. Nda buqova flasë. Po? Buqova në një vlinjë ju shumë mirë. Po, dhe qëfar problemi të sjellni? Në buqova po është ku bëhet pazari, i përdiqëm edhe të djelet. Atje nuk mund të rrish dot, nuk mund të kalosh dot nga pjesëllaqet që janë. Do me në shumë vjeqare, do me mund të jemë 100 vjeqare. Kanali i kalon e shumë i ndotur nga ato meturinat, nga nafta, nga ato gjithë pjesëllaqet, edhe atje betë pazari shqitet mishi, shqitet peshku, shqitet të regjeret. Ku kanali është izbuluar, edhe si nuk mund lojët kjo kanali, atje me të afuzim në tubacionet. Të tërë e shikojnë, të tërë e eshin, asja i nuk fletë, do me të marrë një masë për këtë. Do t'ju lutem shumë, me gjithë e njithi shumë i Kuqovën, të ndryni në bashki, në qeveri, që ajo, që aj kanal të mullohet, dhe të sistemohet të regu. Që të parandalohet në shumë të këqia së mundje, të qatë themë, të tërë të këqia të bimë nga pislegjit. Po, unë ju falendrojë dhe juve që s'ili një problem konkret, urdroni ju lutem. Urdroni, flisni. Alo? Po, mirë mëgjes. Alo? Urdroni, ju lutem, flisni. Alo? Zotëri, flisni, publiku po ju dëgjon. Alo? Të represim di këtë jetë. Urdroni. Urdroni, mirë mëgjes. Flisni, ju lutem. Alo? Flisni, zotëri, publiku po ju dëgjon. Zotëri? Jo. Janë gjithmonë i problemi vazhdushëm i njerëzve që dëgjojnë vetën e tyre, zërin e tyre në televizor dhe prej saj ngatrohen. Ngatrohen sepse sinjali vjen me vones nga antena në antenë. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, zotri. Zotri, flisni. Ishte vetëm një mirëmëngjes që na erdhi me këto telefonat. Shpresojmë që të na vinë probleme me telefonatat e tjera. Urdhroni. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni, zotri. Zotri, jeni në linjë dhe nuk e dini.
Re, presim dikë tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Urdhroni zotëri, flisni. Alo, mirëmëngjes. Po. Ulni pak zërin e televizorit që t'ju dëgjojmë mirë, po. Flisni zotëri. Ka humbur linja. Flisni zotëri, pse heshni? Alo. Zotëri, flisni. Do të flisni apo jo? Po, flisni. Flisni zotëri, ne ju dëgjojmë. Po, s'dëgjoj fare unë gjë. Flisni zotëri, ne ju dëgjojmë shumë mirë. Edhe publiku ju dëgjon shumë mirë. Të represim dikë tjetër, me sa duket ka një problem teknik të komunikimit ton. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Halo. Flisni pra zonjë. Unë jam një qytetare e rrethit të Durrësit. Po, dhe çfarë problemi do sillni? Po, para 10 ditëve më ka vrar babi në Durrës, në fshatin Qerret. Po. Dhe ju lutem na ndihmoni se policia e shtetit deri sot nuk na kanë bërë asnjë gjë. Baba im vran në det shtëpisë. Për çfarë keni fjalën që policia nuk ka bërë gjë? Po policia shtetit nuk na ka dhënë asnjë gjë. Se u vra baba, deri ditën e 7 nuk na ka ardhur asnjë në shtëpi. Ditën e 7 na erdhi ai inspektori se e kërkum ne. Edhe ai tha nuk keni asnjë informacion. Edhe na thoi te neve, çfarë informacion ku dyshoni ju? Ne nuk dëshojmë asë kënjë, se ne në një familje thjesht, jene pasë më vri, pasë i jo. Pa ne ju lutëm në ndimoni. O, falemderi që dhe ju, halin tua, ja besoni publiku të madhë të këti, mëngjezi. Urdhroni, mëngjez. Urdhroni, ju lutëm. Ju lutëm, flisni. Alo. Flisni, pra zotri. Qëfar ndodhë me këto vonesa, përse vonojni në përgjigje? Zotëri, flisni. Me disa nuk ka vonesa, disa të tjerë ka vonesa. Me sa duket ka një problem teknik në komunikimin ton, po le të përpiqemi ta kapërcejmë atë duke qenë të drejtë për drejtë në problematikat që sjellim. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Flisni, zotri. Zotri. Dëgjoni fare, zotri. Po ju dëgjojni, flisni, thoni problemin që keni. Ta ka përsejmë kështu këtë problem teknik që kemi midis nesh. Zonjë, flisni. Ju lutem, flisni, zonjë. Jo, me sa duket kë problem teknik në e vërstirëson komunikimin. Do të lutem regjisë të transmetoj disa informacionet të tjera në përpjekje për të zgjidhur këtë problem teknik. Rikthehemi sërish në biseda tona. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Vasil. Urdhroni. Nesa të them diçka, kam ndjekur me vëmendje kryetarin e opozitës të vendit tonë, zotë Tashat. Mënyra se si komunikon, ose si pëmton, ose si ka një vizion si pasati, ai paraqet një mënyrë qeverisë tjetër. Por ne nuk e kuptojmë. Cila është kjo mënyrë qeverisë? Cili është kjo vizion? Cili është kjo model? Që të kemi të marim parasysh, ose të besojmë, zotit Basha, për modelin e ri qeverisë si gjoja dhe të cilë ka në basë 2017-ës. A mos valë modeli qeverisës zotit Basha është qeverisja Tiranës për 4 vjetë? A mos valë është modeli qeverisës zotit Basha Kamza sot aktualisht në ditët e sosme? Dhe këshu që zotit Basha mendoj unë është kërësisht i pabesushëm. Është i pabesushëm sepse ka qenë në qeveri, zotit Basha, ka qenë i qeveritarë, ka qenë ministër
jashtëm Ministri Punëve Publike dhe Ministri Brendshëm. Dhe më thënë, modelin e ti qeverisës si qeveritar, jashtë e kohë ne e dim. Zoti Basha, a mund të jetë njëri i besufëm, ose vizioni i PD-s, a mund të jetë një vizioni i besufëm nga shqiptarët? Unë me ndoj që jo. Dhe të gjithë njërzit do të gjykojnë, jo me gjykim politikë, se një njëri që ka një mentalitet që, ose i përket një partije politike e të regonë, të ditë që shkon të kutia votimit edhe hel votën aty, për cilën do partijë ose për cilën do individ. Pra ju shqetson një model dhe besueshmëri e këti modeli dhe qeverisë të arshme. Pra, kur dikush del dhe paraqet një model, do tjetë një model besueshëm, ose personi që paraqet këtë model do tjetë i besueshëm. Qartë. Unë ju falenderoj. Pra, një që ka pasur modele të testuara, dhe më thënë që ka testuar, nuk ka mundësi që dikush t'i besoj sot në modelin e ti që bëna paraqet. Po, unë ju falenderoj që sillni këtu mendimet tuaja, shpresojmë të na vinë dhe problematika nga jeta qytetare, me dëshirën e mirë që të sensibilizojmë së bashku për zgjidhjen e tyre. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotë Vashi. Urdhroni. Se dhe këto? Po? E vë të zemë shumë nga ato prorat në mretë që thë shtetë shqiptarë. E se njësët e tjerë po rritët e gato të rogat e ku dje unë. E kupto? Më qartë mund të thori mendimin? Ta ne me jemi mendim ekonomike nga ata më të përqeshurat e njërëzimit, e kupto? Po? Edhe së po bëhet asë një dojë, nuk bëhet asë një sens në atë në një rritja, në një rritja, si të asaj. Se jo të gjithë marën mendim ekonomike, se edhe punën i pjesë që marën, po edhe asë së përën fare. Tani ju shqetson mosrritja e ndihmës ekonomike apo abuzimet në listat e tyre? Pensionet dhe rrogat për rritën. Kupto? A do të rritën ndihma ekonomike, është shqetësimi juaj? Edhe, u bo një vitë që e kanë thënë këtë punë. Po, unë ju falenderoj dhe juve që pyetin që keni e sillin emisionin tonë. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni. Kam marrë dhe njerë, zoti bashkim, po? Punon e mbi kalimit tute Mali Robit. Po. Që nuk është bërë asë një gjë. Po, pa sigurisht ato nuk bëhen brënda një muaj, apo jo? Rizikojnë. Një mbi kalim nuk ndërtojët do të brënda një muaj, apo jo? Duhet hynë në projekt, duhet të dalin investimet. Po, edhe një problemi dytë është se këtu, telat e korendit, shtyllat janë duke rënë, këtu tek Mali Robit, edhe të me masas një njeri që të regulohen këto. Kjo është një çështje emergjence, po? Kur bie shi, ato i heqin dritat, sepse kanë halë se telat do bien pishat e do sotohet të tushë. Kryojnë probleme, po. Po, unë ju falenderoj dhe juve që s'il një shqetsimin tuaj, veçarisht për këtë problemi, cili është emergjent. Urdhroni. Mirëmëngjes, shoku bashkë. Mirëmëngjes. Mirëni. Mirë, urdhroni. Unë kisha një problem. Po? Dhe më shqetson një ashtë mase, përsa i përket Ministri Drejtësisë. Cili është problemi që keni? Problemi i me shkvice, asë një qeveri, asë një president, nuk është interesuar dhe nuk merët fare me të dënumit, me të burgosmit. Ka njërë që kënë ro për gjona shumë vogla dhe po bujnë dënimin me 10 vjetë, derin 15 vjetë bujnë, pa bo asë një krim, asë dhe dhe absolutisht, absolutisht një gjahë, vede për një ngrindje, bëhet gjithë të burgje. I bu familja, i bu shëqrija, i bu gjitha dhe e gjahë në punë poni dhe li pavlije ma ku të darin nga burgu. E para, e dyta, sëtë, në këtë drecësi që është sëtë, duhet të vracisht një njëri dekun për të dënu 4 vjetë, ku nuk vetë asë njëri dhe nuk ka përshat të vjellë, asë me droga, asë në kur gjahë, dënuat me 10 vjetë burgë, si që është problemi një djallit tim që e kam të pakër në një moshë 20 vjetë, e kam të dënuat në bugën e shëngovët. Ate, kam bërë shumë, kam shku në për gjukata, në apeli, në gjukatë latë, kuda, dhe nuk jam kur me atë që këtë drejtësia është e korruptuar, këtë drejtësia është të ka një shumë të mirë, shumë të aftë, shumë të regullë, për djallin është dënu nga një gjistare
që sot atë dënume vetë i stare për korupcion dhe jashtë prez bileta për 10 vjetë burg. Ku është Ministria Drejtësisë që nuk i seleksionon këto gjana të pakën? Ti shofim, ato që kanë bërë krime të vërtin të brigjën ligjit, ato që kanë bërë krime, mos merren me numër shumës në përbuzhje të shqiptare, që kanë ngellë dhe në anashtu të vujtë dënimet këta gjithë. Po, unë ju falenderoj dhe juve që dhe ju halin tua ja besoni emisionit tonë. Është emisioni të vërtetave të thjeshta qytetare. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Zoti Bashkim. Urdroni. Si u gdit, mirë. Mirë, urdroni. Unë do e ndoje qik temen dhe sa të klasti qik për sportin. Po? Aty po prishet e stadiumi Timal Stafa ish. Po? Timal Stafa. Edhe nga disa burime që thonë që do t'jo venë një emër Arena Kombëtare. Arena Kuqezi, në më zëvoj, po? Ka një bashkimu një këmë kalurat 50 vjecin, kam një mendim që qytetarë dhe si ishtë tifoz që ekipit Partizanit, që ky emër t'i lijet legendës futbolit shqiptarë Panajot Pana. Kjo është një mendim që ishtë qytetarë. Po, sigurisht. Tani kam edhe një pyti për ty që fillon me në qoftë të se. Po? Në qoftë të se do t'ishe kryu ministrë i Shqipërisë, do t'i lejoje ti bashkim mbeturinat ose ato të hynin në vendin tënë? Me që thash me në qoftë të se, me pyutit me në qoftë të se, gjithmonë ngeli pa përgjigje. Urdroni, urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Urdroni, flisni. Kam dy qështje bashkimo. Po, qështje e parë. Flisni, zëgri. Dëgjojmë këta që thonë për këto ripat e gjobat e makinave. Po. I grinë qytetarët vetë, mërëve. Po dhe qytetarët e grinë vetën ama duke më zbatuar regullin, e? Dakord jam, po këta të më dhejnë që shkojnë rrugve, asë nalojnë, asë kanë kursim vete, asë secin, asë pjesin, po së nalojnë asë në semafor, asë me evan. Dërsa qytetarët i grinë semaforët, i grinë tabelat, i grinë që gjdovën vetë të gjoba na 150, 100 vjetra, 100 lartë. Me gjitha të përpara që sa të vjetë gjoba, me i rëndësishme është problemi i zbatimit të regullave, a? Regullat, dakord jam për zbatimin e regullave, po duhet njësu që lartë regullat të zbatoj, ja i madhi. Jo, jo, është do njëri ka përgjësi individuale për zbatimin e regullave. Edhe ne që se vitë të mdhenjë, duhet i zbatojmë regullat. Në regull jemi me këta. Qdo dhe i problem tjetër, për ngritjen e rogave. Popullit si është janë rrisit 5% dhe 10%, kur vjerë puna për rogat e veta, 30-20%. Asë kemi një goj të gjithë. Goj kanë ata, fëmi kemi ne, fëmi kanë ata. Goj ne, goj ata. Drita ata, drita ne, uj ata, uj ne. Dhe s'ka kuptim kjo punë kështu. Po, dhe unë ju falenderoj që këto që kishit i sollët në emisionin tonë. Urdroni. Mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes. Jam një qytetar nga Dorsi, lutem. Po, urdroni. Mirë, po unë jam kënë dherë para dytish mendim ekonomike, asistencë. Kur të këtë e bërë lëvimin djetë e lëshe 15 që të dratushi bërshë, aty të thëtë karheka sistemin. Pse më karheka sistemin, me thëtë mu thëtë vetëm thëtë mëngim pikshtet. Unë jem veti treti, kam të fëmijë dhe gjunë. Unë jam po punë. Unë ku të të mytëm, kjo qeveri, kjo sëtë qaj asistencët jenë tonë, na prejtësysën në në tjetër. Pa korupcion a këtu hame, shëshnjërë është dhe asistencët, unë asistencët, a bu, ku të të mytëm unë, ku të shkej, ku të të mytëm? Ku të të mytëm unë? Po e lekë, po se në botë më shpirëni, këmin misur shkollë, grunë po punë, vetë po punë, ku të shkej, ku të mytëm? Po kam përshtypjen që ju prioritare keni kërkimin e punës, e? Po, po, të zgjoja punës, kam shku disa e, kam shku me sinusës regullisht dhe mujë. A zonë mëllë e mund. Mund të shimë apër asistenca. Se bat tja mërë bashkimu, këta nuk i ditë shi. Po, cili ishte kriteri që nuk plëtsonit jo që nuk e mërë një asistencen? E kishte shkutit e thjesht në kompjuter, mungim pikesh, munges pikesh. Nuk keni... O, si sa e në tjetën botë. Pa nuk e një plasuar koeficienti nësa duket të pikë. Unë një falenderoj dhe juve që dhe ju halin tuaj e silni këtu në emisionin tonë. Janë problemet e qytetarve të cilat vinë këtu në emisionin tonë duke dëshmuar se me shfar shqetsime shfilojnë mëngjezin individ të ndryshëm.
Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Flisni pra. Jam një zonjë nga Durrësi. Po. Kena problem për dritat, sa herë fri një herë lehtë dhe djeshi. Ku të ndritat? Mbi 10 herë në 24 orë. Telat janë për ferrat, për pemët, që fëmijët shkojnë në shkollë e me prak telin me dorë. Në çfarë zone jeni? Shokim as elektricista, as një gjë. Nga cila zonë flisni? Nga Arapja. Nga Arapja. Banoj në Arapje, po. Problem tjetër që kam unë për punën e shkollës tonë, ku ne shojmë fëmijët në shkollë, e kena gret disa herë edhe 10, edhe par vjet, edhe si mjet. Çfarë bën jashtë, bën mrena. Pa ngrohje pas një gjë. Pra shkolla është në një gjendje shumë të keqe. Po. Dhe tjetër që kam. Po. Këtu mbi gjitha. Kena shoh fëmijët në klasë të parë, janë 40 nxënëse kusur me një mësuese. Shkojnë, janë dhe prindit, shkojnë këtë drejtori, i thotë, s'kena është me bë, thotë, se e kena bë kërkesë ministrës, thotë, e presim ata. Sështë klasa e parë, për mendimi t'juj, ose t'timin, si ka mundësi një mësuese të mësoj 40 nxënëse. Por aja çdo fëmijë ka mund duhet shkruhet i maj dorën kur shkruaj aty. Po, a jam pas 20 dhe suni ashtu. Qartë, duke pas njerëz, duke pas fëmijë këtu që kanë marrë ciklin po për çat shkollë dhe nuk i fusin punë. Janë pa punë me prind vet, ka marrë shkollën me bërë që me sakrifica dhe si kanë thonë nuk i japin ciklin e punës. Po. Por shkënë na grend anë nga Durrës, janë nga Kruja, ku e dhe binë suse, tu pa tu, dhe në li. Në zanë se me të mira dalë shkëllqyshëm. Po, unë ju falenderoj dhe juve që s'il një shqetsime konkrete. Janë vërtet konkrete ato që meritojnë të zgjidhe. Në urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, urdroni. Ju lutem disha të flasë me... Bashkë po flasim, zonjë, jemi drejt për drejt në publikën. Po. Kam një problem të për të ndjeshëm, përsa i përket qësë utas. Jam paciente e onkologikut dhe marë gjdo muaj regullisht një mjekin e lotinib quet. Që ku ka hy ky viti, ka marë ilaç vetëm për muajin maj dhe për muajin korrik. Ky është një ilaç jetik për mua, që unë jam e detyruar ta blej, e marë 1.800 euro në Greqi, me shumë peripecira, sepse ky është një ilaç spitalor dhe nuk shitet në farmaci. Më të bëjnë si kur jam paciente ati spitali, dhe më vjen me një faturë konform regulave. Punoj dhe shqyr zotit më rimbursohet nga puna ku punoj, sepse 1.800 euro nuk janë pak, është një fjalë goje, dhe me thënë që të thuash. Tani, si nuk më jep një përgjigje kë spitali? Shkoj dhe vetëm një fjalë më thonë, s'ka. Një fjalë që është e përbër vetëm nga tre gërma. Shkoj në zyrën e informacionit, vetëm s'ka. Si ka mundësi? Shkova në Ministrinë e Shëndetësisë, desha me lënë një takim konform regulave, si që bëhen të gjitha takimet. Më thamë që këto ditë bëhet tenderi për gjithë ilaçet e onkologjikut. Kam një 3 javë, do me të në që kam shkuar. Jo vetëm tender që nuk është bërë, por nuk marim asë një loj përgjigje. Jam jashtë zakonisht e shqetuar. Pra, fjalla s'ka është ajo fjalla vrastare, diri dhe atje s'ka asë përgjigje. E kuptoni që kësh një laç jetik për mua, si unë mund të ketë edhe shumë pacientë të tjerë. Unë kam mirësin që vërtet rimbursohem nga puna, sepse nuk është i papërballueshëm, nuk e di, duhet të më kuptoni. 1.800 euro nuk është pak. Dhe kur marr ilaçin, është shumë për të çuditur, sepse nga Ministria e Shëndetësisë gjithmonë më vjen në celular. Keni marrë shërbimin e QSU të si ka qënë, dhe unë për t'i bërë qefin i them që ka qënë vërtet excellent. Përse nuk më këthej një përgjigje kur nuk ka? Sepse i kam quar. E, pa, pas edhe një qikë fajnë vete, kur s'ka qënë excellent, pse ke shkruar excellent?
Pa ju lutem, pa ç'është kjo punë? Jo, ndonjëherë kjo kortezi, është me pasoja, duhet t'ia themi të vërtetën. Shumë e thjeshtë dhe shumë e ndershme të thonë, shiko, për këtë vit nuk ka ilaç, nuk ka mjekin. Edhe ne të branisemi dhe, po jo të rrim e shpresë, harxoj kaq orë, kaq ditë, lë punën, nga puna ime mua mi presin nga leja e zakonshme. Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që sillni një problem konkret. Janë peripecit me të cilat ndeshen qytetarët që nuk gjejnë ilaçet, veçanërisht ilaçet specifike në qendrën spitalore universitare të Tiranës. Ishte telefonata fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdojmë me informacionet e tjera.